dërgimi i qeshjes në është bëhet me afat, Kështu që organi akuzës respekton afatet, nuk respekton edhe nuk do të shikoj a i se kur ke lindur ti, apo kur ke ditë lindjen, apo kur, kur ke ditën e martesës ti e tjera më radhë. Kështu që në këtë aspekt nuk eshte simbolik. Avokat, që fëse që ndrojmë në zhvillimit e aktualitetit të brëndshën politik, do doja të prekja pak, sëpse ka dal tashmë degja e karigjeve nga në kuvenin e Shqipëris nga partia demokratike, i ka kushtuar një fatur dëmi rrëth 765.000 lekë të rinjë, pra 7.650.000 vjetra, dhe pjesën e luanit do të paguaj gazment bardhi. Si u duket këj zhvillim në këto momente? Eshte një zhvillim normal në fushën, do më thenë, uh, civile, do thoshja unë, uh, sepse dëmi që kush, kush dëmton, duhet të zhdëmtojë, Por, problemi këtu nuk eshtë i vetëm i zhdëmtimit. Këtu kemi të bëjmë me krim, edhe këtu nuk kemi të bëjmë me krimin e shkatërimit të pasuris publike, por këtu kemi të bëjmë me i krim shumë të rënd, i cili për fatin e keqë, me gjithë se ne u a thash e shdit historike ajo e djeshme, a dhe dje ne kemi negociuar edhe e shdebatuar Në, me bashkimin e Europian, edhe për legislacionin ton, pra si e kemi legislacionin, e kemi të plot, kemi në përshtatje me bashkimin e Europian e tjerë, dhe kjo përshtat shmëri është thjesht dhe vetëm teorike, apo edhe e zbatojmë atë, në fushën e zbatimit ne kemi mangësi, edhe ndaj duhet duhet që të korejohemi në këtë drejtim si shtetë, shqiptar që të bëhemi me të vërtet shtet ligjor. Aktet e shtatëtorit nuk janë protest. Ajo nuk është protest. Ajo është një kryengritje. Është një akt kundër rendit kushtetues. Është një akt i dhunshëm që një e ashtu quajtur parti, po që nuk është parti faktikisht, po është një organizat kriminale, merë mbleth rrëdhë vetës vetë, bashkëpuntorët shumë, të cilët i bashkon aty, jo militantizmi, si shtonë disa, si janë militant të partizë demokratike, aty militant të partizë demokratike, votus të partizë demokratike, uh, u dheqës të, të seksioneve e të tjera, të qarkjeve uh, të partizë demokratike, ata që me të vërtet uh, kanë përqafuar idealin e kësaj partije edhe që uh, luftojnë si opozit e vërtet, ata nuk ishin faktikisht në këtë krye ngritje. Në këtë krye ngritje ishin bashkëpuntorët në krim të Sali Berishës, por dhe ata që kam përfituar prej ti dhe që nuk bëshin më shumë se 3.000 veta. Vetëm u dhejkje, do më thënë u dhejkje në partijës demokratike, këshilë komtarë, edhe strukturat tjera, kryetar, degësh, e seksionesh tjera, partia demokratike ka 13.000. Dhe sigur ka 13.000 të vinin, ajo protest do t'ishte edhe pes uh, her me, me madhe se sa ish, 4 her me madhe se sa ishte, kurse faktikisht atje vajti vetëm organizata kriminale dhe kjo organizat kriminale nuk vajti të protestonte nuk vajti të bende mosbindje civile, se mosbindje civile e para bëjnë civilet, e para bëjnë qytetarët, nuk bëjnë partit politike, nuk bëjnë organizatat kriminale mosbindje civile, por ajo më kryesorja, nëse flasim për mosbindje civile, mosbindje civile do të thotë që ti je nga më paqësorët dhe ti pretë që të dhunoj shteti, të dhunoj policia e të tjera, dhe ti reziston dhe mosbindjen civile ne na i ka dhen praktikat e, e ndërkomtare, praktikat botrore, të gandit po e po, të Luther Kingut po e po, e të tjera. Kështu që në shdo pikpamje, pamje, marja e urë zjarit, pregatitja e bombave, e molotovve, edhe e flakadanve, e, sulmi da institucioneve të shtetit, të kësaj organizate me 3.000 veta, dhe shkatërimi i pasurisë publike në atë mënyrë vandale, uh, si kur ta keshë, do më thënë edhe maldin e babajtë se bën kurë në kurë, shu se këtë shenjtë dhe ruan, por si kur tishte, do më thënë, si kur tishte kjo pasuri e, e atyre që kam bërë genocid në i Shqipëriz dhe Shqiptarve, se në tyre mund të justifikohë, se kam bërë genocid Serbia, edhe po jash problem këshu atje në, në Beograd, do më thënë, pasurive të tyre, edhe mund të justifikohë por që t'ja bësh vendit tëndë, popullit tëndë e të tjera, do të t'je më keqë se serbët, dhe në një situatë t'il, kjo kualifikohet si kry e ngritje në bazdeni 221 të kodit penal, dhe ata që ishin në këta 3.000, kush ishin më të flaktit dhe më të zjartit, dhe ata që i përdorën dhe i hodhën dhe i kam pregatitur këto... këto mjetë e lufte kundër institucioneve të shtetit, ata minimumin e kanë burgim të përjetëshëm. Pra, në këtë drejtim, si organizatorët dhe këta, duhet të dënojen për këtë vepër penale. Aqë më shumë, të të dë... të mbyllu. më shumë, që kë brenda këture 3.000 vetave, si kurse u a thamë, dhe si kurse u vërtetua, 200 prej tyre ishin të panjohur, ishin me maska, ishin dalë ka edhës, brenda Shqipërisë për dhe ki u futu në kufiri për ta bërë një masakër të tilë si që bërë datër 7-etorë dhe ki ta qoshë këtë qeshtje me 4-5 persona të pandehur ki muar në këta të, të, të ndal, ndaluar apo të proceduar për protest paliqme e të tjera, është një turp i shtetit ligjor, është një turp i institucioneve edhe i policisë së shtetit, për do tjetë dhe një turp i prokurorisë, në rrasë e ajo nuk e trajton të tilë problemin. Dhe në të kuadrë tashme, do bet edhe padia civile në procesin penal dhe gjitha këto dëme, jo thjesht dhe vetëm djekit e karikeve, për edhe gjitha këto dëme që u bënë pasurive publike po, gjatë sajkoje, po. duhet i paguajnë këta horra ka, që organizuan këto të kruin gritje. Duket sikur ka një mos funksionimi dis flamu në okës dhe gazment bardit, sepse duket sikur nuk po i mobilizojnë të të masat sa duhet ju vetë si e shikoni këtë dyshe politike cila cila drikton, e cila drejtoj protestën e cila drejton petejat politike? Kemi të bëjmë, kur them një organizat kriminale, i bashkon vetëm krimi, i bashkojnë vetëm aktet e dhunës, i bashkojnë vetëm vandalizmat, i bashkojnë do më dhenë vetëm kundër liqëmërit, se jetë jetër këta nuk i bashkojnë, këta s'kan ideal, këta janë pacip në shdo loj pikpamje. Ju i shikoni dhe kjo dyshe. Kjo dyshe luftoj me njëre tjetërin dhe uvran në 8 janar me njëri tjetërin ati të selia e partiz demokratike në luftën civile kë bënë dhe nuk lan akuz pa bërë kundër njëri tjetërit. Në rase unë bërë akalzimin penal kundër flamur në okës për korupcion të lartë shtetëror me pasaportat e Shqipëris që qaqëmimi uvuri dhe me përsëritjen e asaj kontrate që beri me atë shokërinë koncensionare kur duhet ta merte shteti shqiptar, Shqiptarë, ajë përsëria la privatit edhe duke i humbur Shqiprizë dhe Shqiptarëve miliona euro edhe në kalzimin që i bera për korupcionin e lartë shtetror me villin që kë ishte në gjinin e lalizit dhe me ato shtëpi që u dha deri në Sarand njerëzve pjesëtarëve të vet duke shpërdoruar detyrën edhe të ministrit të brendshëm, po edhe të atij të drejtuesit të entit kombëtar të banesave Kurish e të tjera, të gjitha këto kallëzime penale apo me aferën e ndyrë këtu korruptive në shtëpinë që ka te liçeni bashkë me Shkelzem Berishën, një katër të, të, të gjitha këto i bëra sepse i dëgova edhe nga goja e Gazmend Bardhit i cili i kalzoj pra, këto... Gazmen Bati ka qenë një prej një Po i të mund bërë kalzimin e ishte do më dhe në edhe një si dëshmitar që i besu shumë si pas meje, sepse duke qenë kryetari grupit parlamentar të partijës demokratike, duke qenë uh, sekretari se për gjithë shumë i kësaj partije, unë vlerësoja që krasë provëve tjera që kisha dhe kisha shumë, po edhe kjo është një provërëndësishme. Tanja i prove Tani e pat, pat turp e pat sip, ata bëjmë bashkë edhe dalim për djegu Shqiprinë bashk. Pra, element të tilë ke brenda në këtë organizatë kriminale, edhe nuk mund të vend Shqipria dhe Shqiptarët, nuk mund të vend militantët e partijës demokratike votusë, të partijës demokratike të ven pas dysheve të tila, sepse ata nuk janë dele, ata shikojnë, ata të ata vrojtojnë dhe kur shikojnë akte të kësaj natyre, do mos do të distancohen, do mos do largohen dhe do mos do të lënë ty thjesht edhe vetëm me gisht në gojë, të lënë thjesht dhe vetëm me ata 3000 organizatën tënde kriminale por që stjapi kur më bështetje populore. Dhe kjo është arsueja që njerëzit nuk i bashkohen me kësaj alternative. A që më shumë, që s'ka si të bashkohen, sepse u a thash dhe njerë, shqiptarët janë zgjuar, dhe kur them shqiptarët kanë parasysh gjitha krahat politik të tyre, pavarësisht bindjeve politike që kanë, po janë zgjuar dhe ata kur shikojnë që Sali Berisha në vitin 1992 kur hedhin pushtet, deklaroi vetëm një shtëpi aty afër stacionit trenit me me dy dhoma e një guzhin dhe atje në katin e katërt ku ishte dhe s'kishte as një lloj tjetër nuk deklaroi dhe tashmë i dalin vetëm nga jetimi i kompleksit partizani. 51 pasurit paluqme, duke filluar me villa e me nga uh, Athina e Greqis, në lagjen më të pasur të Greqis, e të vazhdoj në uh, Holland, edhe në Belgjik, e në uh, Hungari, edhe në, në uh, Itali, e në Zvicër, dhe pasaj vila këtu në Shqipëri e apartamente, edhe ndërtesa, e toka pa fund, e tjera më radhë, thonë, për pas këti duhet vemi, për po kë pas ka qenë, jo vetëm, pas ka qenë lubia mi i madhë, do më dhe një dhe Shqiptarve, kë nuk pas ka ardhë vetëm për të vrarë, për pas ka ardhë për nga grabitur neve, e për të nga varfruar ne, si shna varfruar, dhe i bëjnë lidhjet pas taj, pse shkatroj u shtërin, i bëjnë lidhjet, pse i shkatroj ato 500 duzina e fabrike, i bëjnë lidhjet, përse vrau në 97-ën, mbas ju vodhi 3 miliard dolar shqiptarve me firmat piramidale, pra mbi 3 mi vrar, pse bëri gërdec, pse bëri një sinjanare tjera tjera me radhë, Kështu që kë në këtë situatë, më thënë nuk të, të, të njitet njerina më rapa. Avokat, që ose që ndrojmë në këto zhvillime, do dohet bëhe dhe një pjëtje ju, jeni ndjekës i zhvillimeve politike. Ishte era e parë që partia socialiste u tentua të, të DJ. Pse ndodhi pikër ishtë në këto momente, avokat? Ky ka qenë një reagim spontan, mendoni se ka pas një urdë për të bërë të veprim, qëfar qëllimi kishte djegja e një partia e cilën fakt se cili ka pinje e veta dhe se cili përfajson atë që pinë dhe në fakt nuk është problemi një parti, por është mënyra e qeverisës. Por nuk është akti i parë që ka ndodur kënë edhe një historinë botërore. Ju keni parasysh që Hitleri, paraset niste uh, atë revanshin uh, fashist për të bërë ato masakra që njerëzore në, në gjithë botën, në luftën e dytë botërore, a i pikrisht e nisi me djegje në partive të tjera të selive të tyre, kështu që Berisha kishtë në të mërë të shemblë, sepse realisht është një një, një diktator, një diktator fashist, kuptohet i një vendi të vogël, por që marë në raport me, me numrin e popullësis edhe të si përfaqje skatrore, mund të meret uh, si njëndër uh, si njëndër fashistët dhe uh, genocidistët që uh, i ka bërë genocid poplit vet nga më të mëdhenjit e botës ma dje ky vetëm Leopoldi i dytë Leopoldi i dytë ja, ja kalon në, në numur se edhe Hitler i vetë nuk ja kalon për numërin që ka vrarë do më thënë në Shqipëri uh, gjithmonë flasë në raport me popullësi edhe me uh, teritor, sa e kemi teritori ne në këtë vend, a i luftën civile e ka patur herët në gjakun e ti. A i luftë civile bere kikur mori partin demokratike në fillim të në dhe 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 vazhdimisht, edhe kur herëdi në pushtet, a i gjithmon ka bërë luftë civile. Beri luftë civile se e do gjithë njerë se linë e partisë socialiste në shkodër. A i beri luftë civile sepse në zgjedhjet e majt vitit 1996 i mori ato andartët serbo, greko t'alkaedës me gazideden në krye dhe beri masakër kundër forcës kryesore politike që herdin pushtet të më thënë de facto në vitin 1996 e i fituan zgjedhjet masivisht e tëra sondajët të regonin që fitus ishin këta me mbi 70% votave në nëndë dhe jashtën dhe i masakroj jakosi e të tjera duke vend ven shqiptarin kundë shqiptarit. A i bëni luft civilin në nëndë dhe shtatën, e keni parasysh që mobilizoi veriun u dhe armë, jo vetëm veriun, për dhe vendet tjera. Edhe di e bisedonja me një ushtarak, Edhe më tha që i kam hipur dhe unë në makinë, thë mobilizoj dhe mua, thë hipa në makinë atje në ersek të, të asaj në, në kolonjë, thë për të vajtë për të luftuar kundër jugut dhe pas e kur vajtë në rinfarë rrugë, thë u këtë e mbrapë, shtë e këshime arme të gjitha, thë edhe thëm që për këtë dove me njerëzit tanë do luftojmë për bishtin e saliut, dhe jemi këthyre në rrugë, tha, në të, pra e beri luft në civile edhe në 97-ën dhe soli bitë 3.000 e vrarë, a i luft civile donëte edhe me djegjën e parti socialiste tashme, se është realisht luftë civile. Imaginoni, ti vjen djegë se e i partije, e cila është në pushtet dhe e cila ka bi 60% votave të shqiptarve që i merë. Dhe në shdo zgjedhje ka provuar këta. Të pak të në 9 zgjedhjet e fundit e ka provuar një gjithë tjilë që ka fituar. Nëndë me zero rezultati. Dhe kur ti vetë e djekë të seli, Ky është provokimi më i rëndë që ti i bën popullit, se ky popull që mbështet të forcë politike ka të drejtë të nxjerrë dhe këy njerëzit e vet dhe të vi djegi se lin tende të shkatërrojë dhe ty komplet. Po çfar çfarë do të sjellë kjo? A nuk sjell kjo luftë civile? Sepse si e bëre ta bëjnë. Pra, ky njerëz për këtë shkak edhe e bënë. Dhe unë pranda i thashë që është një kryengritje kjo që a i ka bërë edhe me sunime të tila. Po prej një elementit të tila, të tila gjera, do më thënë, do, do presësh, dhe kjo deri sa të bilbilosi aty të kë palati, uh, edhe deri sa të kjetë frymen, kjo do të ngellet gjarëpër, do më thënë, do të ngellet sërbë edhe grekë. Avokat, që se ne qëndrojmë në këto zhvillime, Gjatë intervjisi që unë po bëjmë e ju, dy e er, ju keni lidhur Al-Qaedën me Sali Në fakt e në akuzat forta, por duat pjës e për vete, por dhe për teleshikusit. Nuk është dhe gjuar kur, në fakt këto e në akuzat forta, unë vetë, më stem nuk është dhe gjuar kur, por unë vetë nuk i kam gjuar. Qa ju jeni i ri, faktikisht. Al-Qaedën, sepse edhe fakti që jam i ri, se dhe akuzat forta publike cilat nuk janë artikuluar shpesh në media dhe për mua shere par që i gjoj. Ju jeni i ri faktikisht, por edhe duke qenë i ri, në kohën që ka ndodhur një juve nuk e di qatë linje keni juve. Në dhjeta ja muna vokë. Në dhjeta, që vjeqë ke qenë ti, kur sali u takua me Bin Landenin këtu në Tiranë. Se ti unë fare këta vokat po, unë. Dhe ishtë takuar në prill të vitit uh, uh, 1994. Unë ka, ka qenë këtu qen Bin Ladeni atëre. Kam qenë me Bebelina kur diskutonin të zgjidhur. Dhe, dhe, dhe jo vetëm u takua Saliu, por Saliu kishte agent, domethënë të Bin Ladenit, kishte kryetarin e shërbimit informativ kombëtar shqiptar, Bashkim Gazideden. E kur edhi problemi pastaj që ndodhen ato që ndodhen në 97-ën dhe Gazidede do të akuzoj për gjenocid, se kishë berë genocid, sepse a i kje komandanti kje u dhikte operacionet e Shqipërisë veriut kundur Shqipërisë jugut edhe për të bombarduar edhe për të edhur në erë burgjet e tjera ku ishin të burgosurit politikë në Shqipëri atje në bënd që tjera kjo gazidede mori arratin dhe njerëzit ton kje kë kërkoj strehim politik në Turqi. Gjenjen është një mashtrimi math, a i strehim politik kërkoj në Iranë tek njerëzit e e uh, Alkaedës atje tek, uh, tek Binlandeni, a i jasiguroj do më thënë vendin ati ku do të rinte dhe qoj Saliu atje atë. Saliu nuk është problemi se u takua me Binlandeni në vetën por futi investimet të Alkaedës këtu në Shqipri shikoni këto kullat, kë shikoni aty dyja janë sekuestruar nga shteti Shqiptarë dhe janë marë këtu në mes të tiranës por uh, ishin të Talkaedës, ata financuan dhe prun bizneset e tyre. 500 forca pruri Bin Ladeni këtu në Talkaedës në Shqipëri dhe i stërviste edhe në Korç, edhe në Pogradec, ata. Dhe i stërviste për të mbajtur në zap dhe për të bërë akte terroriste në Europë, për të bërë akte terroriste kryesisht në ambasadat e shteteve të bashkuarat Amerikës. Njëra prej cilve, pra synimi ishte dhe për ambasadën Amerikane këtu në Tiran. Dhe nëse shtetet e bashkurat Amerikës e shpallin on ngrata Sali Berishën dhe jo vetëm Sali Berishën, po si ndryshe nga gjithë diktatorët e tjerë që ka shpallu shtetet e bashkurat Amerikës në ngrata, apo që janë dënuar në dërkomtarisht për krime, për genocidet tjerë, duke futur me polpotin, diktatore, me Saddam Huseinine, me Gjedafine, me Polpo, me të tjere, do më then, me Radh, atët të kilit, Pinochetin e tjera, ata u goditën vetë, u goditën se ishin fashist vetë, po nuk u goditë gruaja, nuk u goditë vajza, nuk u goditë djali, nuk u goditë dendri, nuk u goditë gjithë familia, si që u veprua faktikisht me sa liberishtën. Shka do të thotë? që është nga më të rezikshmit edhe se këta diktatorë të tjerë që kanë bërë, se kur të futen dhe të prekin derin familje të gjithë pjestartë e saj, se të gjithë i ke futu në organizatën të ndë terroriste kriminale, do të thotë që aki, aki e rende madhe është plaga. Kështu që kë aji me këta njerës ka bërë faktikisht krimet një pasjeshme dhe nëse ambasada amerikane e boshatisi dhe la vetëm ca pastrus aty dhe rojet në ambasadë dhe i hoqë i gjithë personelin e vetë, i hoqë i pikrish për shakë të ti reziku dhe u desh për mbjusja e madhe në vitin 1997, kur saliu mblodhi dhe valigjet, mblodhi dhe lekët e bangave që vodhi duke filluar me, me thesarin e shkodrës, që vetë ma mori 5 milion euro i futin valigje edhe dhëndit e ambathen në, në përmjetë Italisë që t'i ikte dhe që e ndaloj Fatos Nanua për të keqen e Shqipëriz dhe të Shqiptarve dhe e ndaluan ata bandit të vetë në basi morën garanci që nuk do t'i ndodhë të gjë ndaloj këtu në Shqipëri dhe u bë vazhdoj të bësh e keqa e Shqipëriz dhe e Shqiptarve por të gjitha këto shtetet e bashkurat Amerikës i kanë jashë zagonisht të qarta edhe të ditura edhe të jetuara që ky është ka qenë është edhe po mbetet agenti, Serbve, agenti të i serbëve, agent i tmerrshëm i grekëve, sepse për shkak të kësaj agjenture që ishte e për shkak të rekrutimit që i bën si si agent të tyre e i të keqës së Shqipërisë dhe Shqiptarëve, ky edhe shiti detin, u shiti grekëve edhe u dha grekëve çfarë donin, madje donte të jepte edhe Sarandën në përmjet Belerit dhe u adha i potish për ta, por që uh, ishte su e Shqipëriz dhe Shqiptarve, të cilët i treguan vendin Belerit dhe Sarandë edhe Himarën, e lan aty ku ishte, sepse nuk do bësh me rota dhe ta merte uh, shovinizmi grek, dhe që uh, e kemi uh, me, me, me kryetar bashkije me zgjidhet lira edhe të ndershme sot. Pra, Kjo nuk eshtë thashe them, këto që po u them mund, por unë një yeah, gjë, më thënë, e ve në dyshim, ose më shumë, jam kam një loj pak najqësie, edhe si profesionist, që shtetet e bashkurat Amerikës, kur e shikojnë që kjo ka bërë krime ndërkomtare, kur shikojnë që kjo bashkë me me grekët, po saqërisht me klanin e janu latusit në greki, spijun të regjur, serbër në, në, në thelbin e tyre mbrojtës të, të Milosevicit ata pikrish bashkë me Saliun bën edhe aferën e armëve edhe të karburanteve që a dham pakursim uh, Serbis dhe që Serbia me to edhe bënde masakra në, në Bosnje me Sebrinica me të tjera edhe masakra në Kosovë e tjera me radhë dhe duke thyrë e mbargun uh, e armëve dhe të karburanteve të OKB-së nuk e marin pull poste, si që marin diktatorët e tjerë, si që kanë marë edhe në vendet tjera, dhe ti gjukojnë atje në shtetë dhe bashkorat Amerikës për krim në po na i lenë në në kanë kam bërë të skim në, që të meremi në me, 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 me krime e, që ka bërë Sali Berisha në Shqipëri, edhe që spaku nuk ka fuqi, do më thëmë vetëm të shtypi atje në kompjuter uh, akakuzat kundër ti, aq mal i madh e shberë atje në, në spak me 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 dosjet e Saliberishës Berishës, dhe të krimeve të tij dhe të familjes së tij dhe të bashkëpunëtorit të tij i Lir Meta me familjen e tij. Avokat do të bëjë edhe një pyetje të fundit e cila lidhet me krimin e një partie të re opozitare, Djalthas, është krijuar nga Enkelejda Libeja i dhe një grup Pra, mos të themë në këllit Alibej për po një grup kolegjal, por që emrat kryesor janë Alibej, Kulluri, Thupi, këta janë emrat paktën publikisht njohë në këto momente si e shikoni krijimin e kësaj partije në këto momente, a e dopson në opozitën, a e forcon, qëfar përndotë brenda opozitës? Uh, janë krijuar shumë të reja në këtë vend, si kurse edhe janë ndarë në partia demokratike, kanë ndalë edhe pjezzat tjera, edhe kjo unë këshu do të konsideronja, para kësaj ka qenë edhe alianca demokratike, apo ka patur dhe partit të tjera që i kanë dalë, apo edhe Jozefina krijoj partit tjetër, apo edhe Astrid Patozi, Astrid Patozi krijoj partit të tjera. Pra, eshte një parti faktik.